Emir, kjo është së bashku në transmetim të drejtë për drejtë pas hapësirës publicitare, do të vjojmë të flasim për programe politike që synojnë rimëkëmbjen e Shqipërisë, si tillë është programi i Partisë Demokratike në qendër ka rimëkëmbjen ekonomike, si do të ndodhë kjo, do ta zbulojmë edhe sot përmes një tjetër bisede që do të zhvillojmë këtë herë me zotin Dorian Teliti, drejtor i kabinetit të zotit Basha, një herazi bashkëhartuesi i programit. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio, zoti Teliti. Unë shoh që fushata elektorale e Partisë Demokratike këtu është përqendruar apo jo tek rimëkëmbja ekonomike e Shqipërisë. Si keni menduar ta rimëkëmbni ekonominë? Partia Demokratike ka hartuar një plan konkret të qartë dhe serioz, bazuar në angazhime të cilat duhet të japin përgjigje sfidave aktuale që po kalojmë të gjithë ne, qytetarët, biznesit, ekonomia dhe gjithë sektorët e saj. Realiteti sotëm cilë është? Jemi në krizën më thellë të 30 viteve të fundit. Jemi në momentet më të vështira të 30 viteve të fundit, pra të erës të postkomuniste. Edi Rama dështoi në menaxhimin e ekonomisë, dështoi në menaxhimin e shëndetësisë, të arsimit, të infrastrukturës, dështoi për hapjen e negociatave për integrimin në Bashkimin Evropian, praktikisht ka dështuar, por kostot nuk i ka paguar ai. Kostot nuk i ka paguar as Edi Rama, as ministrat e tij, as zyrtarët e lartë qeverisë. I kanë paguar qytetarët e thjeshtë. Për i takojmë ata dita ditës, janë të dëshpëruar. Nuk mundemi më, nuk kemi çfarë të ham, duam punë, por punë nuk gjejmë. Dua të baj biznesin në këmbë, i kam mbytur shepenin, thoshte një biznes i kombinatit sot. Një pensionist thoshte kam faturën e ilaçeve dhe nuk e paguaj dot, nuk blej dot ilaçet, sepse nuk kam para. Dhe fajtor nuk janë qytetarët dhe bizneset, fajtor është qeveria me krye Edi Ramën. Ky biznesin në kombinat pse kishte mbyllur shepenin? Pasi nuk ka fuqi blerëse. Biznesi do të është i suksesshëm, mbijeton në treg, kur konsumatorët, njerëzit, qytetarët shkojnë dhe blejnë mallra. Kur pra qytetarët kanë para të blejnë. Ne nuk kemi para në xhepat tonë, ne vetë thjesht vërdallosemi në rrugët e Tiranës dhe rrugët e Shqipërisë, por për të konsumuar nuk konsumojmë. Pra qeveria ka dështuar në çdo aspekt të jetës tonë. Dhe nuk është faji përsërisht, nuk është faji jonë, nuk është faji qytetarëve thjesht, nuk është faji bizneseve, por është faji qeverisë dhe kryeministit Rama, i cili ndërmori politikat më të gabuara, të cilat erdhën vetëm në kurriz të qytetarëve dhe bizneseve, nga ku fituan vetëm një grush njerëzish. Se mori Edi Rama politikat e gabuara, kur vendi u gondit nga një fatkeqësi natyrore, më pas nga një pandemi botërore? Sepse interesit i nuk ishin ne qytetarët e thjeshtë. Por? Interesit i ishte të vazhdonin të paguashin miqtë dhe shokët me kontrata koncesionare. Interesit i ishte të bëheshin, të vazhdonin kryerja e tenderave me një ofertues të vetëm, që tendrat fitoshme 99.9% të fondit limit. Interesit i ishte të shpopullonte Shqipërinë, të largonte rinin nga Shqipëria, si që bëri fatkesisht, ku me 10 mijëra, 100 mijëra të rinë janë larguar dhe duen të largohen dhe sot që ne poflasim, dhe detyra jonë si opozit është që ta stopojmë të gjë. Detyra gjithë qytetarëve shqiptarë është ta stopojmë të gjë. Dhe ne shohim në sytë e qytetarëve, nga një ranë, kur i takojmë, shohim dëshpërimin, por pasi largohemi nga ta, në momentet e fund që largohemi, pasi i kemi takuar, shohim që ata dritat e shpresë, në sytë e tyre fillon dhe ndizët. Pse? Se kuptojnë shumë që gjithë qytetarët dhe gjithë politika sot përveç Edi Ramës janë të tërë të bashkuar kundër vetëm një personit vetëm, që është kryeministri aktual. Dhe atë, fatkeqësisht, përsëri dhe për to 2 muaj që është në krye detyrës, e ka zënë paniku. E ka zënë paniku se di shumë mirë që nuk mund t'i bëjë dot ball me propagandë dhe me çdo lloj instrumenti tjetër uraganit popullor të cilin e pret në datën 25 prill, që do marrë përpara atë dhe gjithë ato grush njerëzish, çet njerëzish që vazhdojnë ende dhe sot të abuzojnë me interesit ton personal dhe publik. Ju thoni se Edi Rama ndërmori politikat e gabuara dhe ndaj vendi është në këtë gjendje që është. Ndërkohë ju thoni se keni një program për të rimëkëmbur ekonominë, po situata në Shqipëri mbetet kjo që është, pra këto janë kaq para ka vendi. Ku do të gjeni ju parat për ta implementuar programin tuaj edhe për të rimëkëmbur ekonominë? E dashur Ola, parat nga qielli nuk bien. Parat janë në ekonominë shqiptare. Duhet vullnet pozitiv, duhet punë, duhet seriozitet dhe duhen plane konkrete pune. Pra hapa të qartë që duhen ndërmarë për të rimëkëmbur ekonominë shqiptare. E ka bërë Partia Demokratike dhe Lulzim Basha, kryeministri Rashën të gjithë? Po, e ka bërë. Nuk ka dalë, si çdoli Edi Rama këtu e 8 vite më parë me premtime boshe, shëndetësin falas, që realisht e fali në duar dhe 3-4 personave, nuk ka dalë të flasi për legalizim e falas, nuk ka dalë të flasi që këtu do jetë mrekulli, absolutisht jo. Lulzim Basha, kryeministri i Republikës së Shqipërisë,
dhe dal, që do dalin nga vota 25 prillit, ka dal me një plan pune konkret dhe qartë dhe serios, që nuk është hartuar vetëm nga ai. Përkundrazi, është hartuar nga ekipi më i mirë i ekspertëve vendas me bashkëpunimin e ekspertëve tuaj për fushat përkatëse që neve kemi prezantuar angazhimet tona. Angazhimet tona janë të qarta. Po ky ekonomist i përmbledh të gjitha. Patjetër që do duhen para për të implementuar gjitha programet e tjera. Prandaj un po ndalem më së shumti këtu. Parat nuk do të bien nga qielli, e përsëris, parat janë ekonomisë shqiptare. Në rast se ne veri më këmbin ekonominë duke çliruar tregun, duke futur konkurrencë lirë të ndeshme që fatkeqësisht sot mungon. Duke hapur, duke i dhënë biznesit mundësinë që të jetë i shëndetshëm, të jetë i suksesshëm, që zyrtarët publik, inspektoriatet mos shkojnë dhe ti marrin parat, ti valdisin fletën e gjobës dhe thotë, ose më jep rushvetin, ose unë të firmoz gjobën, duke çliruar praktikisht të gjithë ekonominë dhe sektorët e saj, ju asiguroj që edhe investitorët e huaj do të vinë në Shqipëri, sepse duan të vinë në Shqipëri, por nuk e marrin këtë vendim sepse vendet e rajonit janë shumë mirë se ne krahasuar. Kemi ne aktualisht investitorë tuaj në Shqipëri? Absolutisht, nuk kemi një investim të vetëm gjatë tyre 8 vitave të qeverisë së dështuar Edi Ramës, që të ketë investuar në Shqipëri më shumë se 10 milion euro. Të rendisë një vetë kryeministri. Kemi me muaj që e pyesim të na thotë një investitor të vetëm. E mbani mend investitorin në Gjirin e Lalsit, i cili urra edhe u detyruar të largohej nga Shqipëria. Kjo është filozofia e qeverisë së dështuar që ne kemi. Dështuan në çdo sektor të saj, por vuajtjet e përsëris, nuk i kusuret, nuk i vuajtja i kurriz, as ministrat e tij, i vuajmë ne qytetarët e thjeshtë i vendit. Planet tona janë të kostuara. Nuk kemi marrë angazhime të kota apo të papërshme. Angazhimet tona janë të implementueshme. Patjetër që po. Do ju them vetëm tre elemente, si gjithmonë pyetet dhe shumë e drejtë pyetja dhe që ju drejtoni, ku dëgjeni paratë? Po. Institucionet ndërkombëtare, jo opozita. Institucionet ndërkombëtare e thon qartë dhe shkruar zeza në të bardhë. Vetëm nga mungesa e garës në tendrat publik mund të kursesh të paktën 300 milion euro në vit. Ja ku i ke 300 milion euro, fut garën me të paktën 3 operator dhe të asiguroj që vit për vit ke për të kursyr të paktën 300 milion euro. Nuk e themi ne, e thon raportet e institucioneve ndërkombëtare. Në anën tjetër, çdo vit, edhe këtë vit që ne po flasim, edhe vitin 2021, ke 50 deri 60 milion euro në vit që shpenzohen për mobilime, rekonstruksione zyrash ministrave, zëvendës ministrave, sekretarësh, përgjithë drejtorash. Absolutisht nuk duhen bërë. Jemi në momentet më të vështira 30 viteve të fundit. Nuk ka kohë për lukse. Ka kohë vetëm për punuar me qytetarët dhe për qytetarët. Nuk do t'i bëni pra këto. Kontratat koncesionare. E kemi thënë dhe e përsërisim qëndrimin tonë. Me anë të mekanizmit antimafia, kontratat koncesionare do t'anullohen me vendim gjykate. Kemi një rezervë tjetër për të paktën 120 milion eurosh në vit. Pra vetëm me këto tre element ke pothuajse një rezervë për pothuajse 500 milion eurosh. Nuk janë qindarka, janë 500 milion euro. Ku totali e angazhimeve tona për rritjen e pensioneve me të paktën 5% vit, me rritjen me dy fishimin e ndihmës ekonomike, me baby bonusin, 30 mijë lekë të vjetra në muaj për 5 vjetë e parë të jetës së fëmijës, me fondin e strehimit, ku të subvencionojnë 20 mijë familje për kredit që do marrin për shtëpi, për subvencionime të drejtë për drejtat fermerit shqiptar 100 milion euro në vit. Dhe gjithë angazhimet që ne kemi marrë. Njerëzit perceptojnë se kur ju i keni rritur shpenzimet në programet tuaja. Absolutisht jo. Buxheti ekzistuesi ka hapësirat e nevojshme për të përballuar të gjithë angazhimet që ne kemi marrë. Unë do doja shumë të flisnim sot, do të ilim para qytetarëve shqiptar për dy fishim të pensioneve, por nuk e bëjmë dot. Siç mund të keni dhe ju dhe gjithë qytetarët dhe moshatarët tan, mund të kemi prindër që janë në moshën e pensionit. Do doni që ata të kishin një pavarësi financiare, të mos vareshin nga fëmijët e tyre për të çuar 10, 15, 50 apo 100 mijë lekë në fund të muajit për të shtyrë muajin. Po do doni, do donim sot, dëshira jon do të ishte që të flisim për dy fishim pensioneve. Do donim sot të flisim për 500 mijë vende të reja puna, po kjo të janë premtime. Dhe qytetarët shqiptarë të lodhur me premtimet se e kanë modelin e Edi Ramës të premtimeve boshe. Ata duan një model të ri, ata duan një politikan të ri, energjik, të mirë arsimuar, të shkolluar, europian në vizion, në mënyrë që aty të japi përgjigje sfidave aktuale. Ne nuk kemi budallin, qytetarët nuk kanë budallin, e kuptojnë shumë mirë, bëjnë diferencë midis premtimeve boshe dhe angazhimeve të matshme dhe konkrete. Dhe vendimi ynë ka qenë i qartë dhe i thjeshtë. Ne do dalim përballë qytetarëve shqiptar, jo për të bërë atë që ka bërë kryeministri i dështuar Edi Rama, por për të dhënë atyre një plan pune serioz dhe të zbatueshëm. Dhe ju asiguroj që me planin e punës që neve kemi hartuar me ekspertët vendas dhe tuaj, ai do të zbatohet që ditën e parë qytetarët shqiptar do t'i japin besimin e tyre me votën e 25 prillit. Prandaj paniku e ka zënë Edi Ramën. Prandaj paniku e ka zënë atë se di shumë mirë që uragani i votës të 25 prillit nuk e ndalon dot. As me shantazhe, as me kërcënime,
as me talje dhe as me propagandë. Taksa e shesht, taksa e shesht 9% që ju keni propozuar. Ka komente për të se në vëndet ku ajo është aplikuar ka të shtuar. Pse besoni ju se do tjetë e sukseshme në Shqiprin krasime progresive në që aktualisht përdojnë? Së pari, sistemi aktualisotën i taksave, i ngritur nga Edi Rama, funksionon? Jo. I ka varfëruar qytetarët shqiptarë me qëllim, varfëroi shtresën e mesme, dërmoi biznesin, vogël i mes apo i madh qoftë ai. Pra ky sistem që ka ngritur Edi Rama është jo produktiv, përkundrazi, është shkatërrues për ekonominë dhe për miqënin e shqiptarëve dhe të bizneseve, konsumator qofshin ato apo sipërmarrës. Duhet një model i ri. Ne nuk kemi shpikur rrotën. Ne kemi parë dhe kemi ndërmarrë angazhimet tona duke parë realitetin tonë shqiptar. Nga vendi dhe ku vendi, thot populli. Dhe neve kemi testuar edhe më parë taksën e shesht, e cila ishte e suksesshme. Mjafton të kujtojmë qytetarët shqiptar vitet 2007-2008 ku u fut sistemi taksimit të shesht dhe rezultatet e saj ishin befasuese të karakterit pozitiv.